Rikthehemi me pjesën e dytë të duelit ndërmjet Proton Cable Prizreni dhe PES 38-55. Skuadra e PES me lojë fenomenale në çerekun e dytë të ndeshjes, ku i realizoi hiç më pak se 35 pikë, duke ndalur Proton Cable Prizreni në 18. Lojë fenomenale e kapitenit të skuadrës PES, Arti Hajdarit me 17 pikë të realizuara, 7-5 për treshe ishte Hajdari me 71% saktësi, gjithsesi për të përgëzuar në përgjithësi ishte loja e skuadrës PES, të cilat absolutisht, domethënë, dominuan në çerekun e dytë. Gjithçka gati për startuar edhe pjesa e dytë e ndeshjes, me 13 pikë më i miri tek Proton Cable Prizreni ishte Terrell Beck, teksa 9 pikë tjera i shtoi Lenzel Smith, e topi i pari takon vendasve në këtë pjesë të dytë me Jordan Johnson. Terrell Beck tek Lenzel Smith, ta syla shkon deri në kosh, por e kthen topin jashtë tek Terrell Beck, cili debërton deri në fund, nuk qëllon, e merr edhe një herë kërcimin për të përmirësuar vetëm, ka personale. Dy gjuajtjet e lira të janë për Terrell Beck, i cili është i vetmi që ka realizuar pikë 2 shifrore, pika e 14 e tij. 4-3 nga vija e gjuajtjes së lirë për 39-55. Qëllon edhe në të dytën. Terrell Beck për 20-55. Shkrihet pra e përsia në 15 plus 19 ishte PA. Në çerekun e dytë Arti Hajdari për një tjetër treshe nuk arrin të realizon kësaj radhe. Jordan Johnson tek Edmond Kreziu. Për në të vërtimin e Terrell Beckut, i cili edhe njerë treguat i sakt. Për 22-50-5. Vetëm po më mduhet të bën diçka më tepër Terrell Beck. Morzell Aminhaj për 3 pikë, nuk qëllon. Lufton për atë Terrell Beck, gjithsesi ka luajtur i fundit. Aminhaj rikthen topin e lojë tek Arti Hajdari. Edhe njerë Hët. Jonas. Bukur ai top tek Morzell. Nën kosh, arrin në sekundat e fundit të aksionit të realizon 22-57, pam, ishte afër vijës së autit, e krijoi atë hapësirën për veten në sekundat e fundit dhe edhe realizoi Daryl Morzell, i cili e qëlloi pikën e tij të 9, është koshashënuesi i dytë pas Arti Hajdarit tek skuadra e PES. Smith. Kont Kreziu, pa personale nga Morzell. Jordan Johnson ta rikthen topin në lojë. 14 sekonda për aksionin e skuadrës së Proton Cable Prizrenit. Lenzel Smith, bukur tek Dasyla, i cili shkon deri në fund. Asistimi mirë i Smith, i cili ishte i dyvishuar dhe rikthen topin tek Dasyla për 24 me 57. Aminhaj Hajdari. Hët. Ikpe. Aminhaj ka një treshe, më në fund vjen.
Tresha e super kërkuar e Amin Hotit pas 4 tentimeve. Pika e 5 e ti. Për 24 me 60. Smith. Vështirë shkon ai top deri tek duart e kapitenit të Proton Cable Prizrenit Edmond Kureziu, i cili nuk arriti të realizon për 3 pikë. Tristan Ikpe në anën tjetër, shihni lëvizjen fenomenale të tij. Arriti të tenton, por jo dhe të realizon. Valet me personale shoj momente. Kapjen e Ronda Syllës që i jep 2 të lira Tristan Ikpes. Nuk qëllon në tentimin e pari Ikpe. 4 pikë të ti sonte dhe është hera e parë që ndodhet në vijën e gjuajtjes së lirë. Nëse ka shtuar dhe 3 kërcime e 3 asistime. Qëllon Ikpe në tentimin e tij të dytë. Sylla tek Johnson. Johnson. Personale Amin Hot. Lenzel Smith shkon vetë deri në fund, nuk arriti të realizon. Terrell Beck e ka shkelur vijën. Topi humbur i Prizrenasve. Shohim në plan të parë edhe lojtarët e bashkimit. McInnes e Smith. McInnes tashmë i lënduar pam që kishte dorën e lidhur, tim që ka thyer. Dhe do të mungon skuadrës së bashkimit e do t'jetë një mungesë shumë e madhe për Prizrenasit. Pam realizimin e Ikpes për të shkëputur edhe një herë në plus 19. Lojë mirë në mbrojtje, Amin Hot, topi vjedhur, Arti Ajdari e kthen topin tek Morsel për 3 pikë, nuk qëllon. Topi në duart e Lenzel Smith. Dualet për treshe, realizon Smith. 27 me 63. Time-out i kërkuar nga trajneri Sebastian Krashovec i PES. Nuk i pëlqeu kjo treshe e skuadrës Proton Cable Prizrenit. 6 minuta 10 sekunda deri në përfundim të çerekut të tretë. Rikthehemi pas time-outit. Don't go, all go try to steal a ball, all do fucking foul. Look, we have just 1 foul. Haydi, wake up! Hey, go back. Take 2 press, try to steal a ball. You're 45. Don't take it. Teksa i shohim edhe statistikat e Edmond Kureziut, startojnë në fakt rikthehen edhe një në fushë lojtarë, por janë edhe 6 minuta lojë deri në përfundim të çerekut të tretë. Ikpe. Mbrojtje e mirë e Prizrenasve kësaj radhe, gjithsesi nuk tregohet i vëmendshëm Lenzel Smith, por e vjedha top Ronda Sylla, Edmond Kureziu. Terrell Beck nuk e lejon atë dëbërtim. Ikpe, tentim për 3 pikë, nuk ka as treshe nga Jordan Johnson. Ikpe.
personale Edmond Kreziut. Dyre lira për Tristan Ikpen. Qëllon në tentimin e parë. Shëndzënësimin të skuadra e PES. Lapi e Towns në loj. Johnson. Ida Sylla. Smith. Rënda Sylla, pasimi fort i ti për Terrell Bacon. Me njerë e së rëndësan trajneri Abner Rifati. Nuk ka tolerancë as pak. Shala në loj në vend të ti. Towns tek Berisha. Dardan Berisha shkon deri në fund, nuk ka pik. Shala ishte më i lati në kërcim. Smith tek Edo Kreziu. Shala. Terrell Beck për 3. Nuk qëllon Ikpe më i lati në kërcim. Berisha realizon për 3 pik. Treshja e tretë e Dardan Berishës nga 5 tentime dhe pika e 10 e ti. 11 minuta loj për të, ndërsa i ka shtuar edhe 4 kërcime, 2 asistime. 27 me 67, topi vjedhur i Pejanove. Ndërsa e shohim Tristan Ikpen arrin të shpëton në top. Dhe do të zëvendësohet Da Silva në lojë në vend të tij. Dhe të vazhdojnë t'i takojnë topi skuadrës së PES që e ka krijuar tashmë edhe përsin më të thellë në ndeshje. Prej 20 pikëve 47-67, 4 minuta lojë deri në përfundim të çerekut të tretë. Qysh nga çereku i dytë, PEA e mori kontrollin e ndeshjes, 35 pikë të realizuara të Pejanove. Në çerekun e dytë, teksa e shohim ndërtimin e Towns dhe bllokun e Edmond Kreziut. Towns tek Berisha. Për një tjetër treshë Dardan Berisha edhe njerë është i sakt. Treshja e 4 e ti 13 pik, 27 me 70 rezultati. Vetëm se po thellohet përsia e PES. Të kemi me gjasë rishikim të rastit, kërkojnë challenge trajneri Abner Rifati. E do të kemi ndyshen e referve këtu. E lusim regjin të e kemi dhe një rastin e fundit.
Patëm rishikim të rastit. Topi takon skuadrës së Proton Cable Prizren, ishte Da Silva i që luajti i fundit. Smith do të tenton për dyshe, nuk është i sakt. Fundon jashtë. Në anën tjetër, në duelin në kryeqytet, Prishtina ka ngushtuar Eversin 51-45 është rezultati. Bora ishte fenomenale në start, por gradualisht Prishtina City janë duke u rikthyer në lojë. Eksa shohim personalen ndaj Dardan Berishës. Personalja ishte Triljan Shaljes. Towns. Gjendë vërtimin, shkon deri në fund, e pa blokadën e Tarulbekut gjithsesi. I pranohen. Topi ishte në rënjesi për 47-72. Bukur ai topi, Jordan Johnson tek Lenzel Smith. Një asistim perfekt për të shkrirë sa do pak rezultatin. Towns blokohet nga Jordan Johnson. Ne shohim edhe një herë depërtimin. Të është vetëm out, nuk ka personale. Sa Ninja futet në lojë tek skuadra e Proton Cable Prizrenit. Jordan Johnson do zëvendësohet. Dardan Berisha tenton për një tjetër treshe, nuk është i sakt. Topi në duart e Rion Nigjes. Smith. Mon Kreziu. Zgjetë të depërton vetë deri në fund. Arrin të realizon Edo Kreziu, pika e 9 të tij. Towns. Humbur i peanëve, teksa Tristani Kpe përgatitet të kthehet në lojë tek Pea. Morzëll lë vendin për të. 21-72. Vazhdon embërsia e thellë e skuadrës së Peas 17-11 dhe në këtë çerek në fakt është 19-11. Do të kemi tentim për treshe nga Rion Nisa, nuk qëllon, Tullio Da Silva ishte më i lartë në kërcim. Kanë topin të Berisha. Dardan Berisha nuk shkon pasimi i tij. Shëndrit lapin. Eksa në kundërsojnë, nuk qëllon as Terwellbeck. Ikpe. Towns. Berisha për të re pik. Nuk qëllon, Da Silva e merr top. Towns do të tenton edhe ai, asaj nuk qëllon. Edhe njerë Dardan Berisha e shpëton topin dhe ruan prënsin në Towns. Da Silva. Tullio Da Silva. Vën topin tek Dardan Berisha që blokohet nga Edmond Kreziu nga prapa. Berisha fiton personale. Në sekundat e fundit të aksionit e kërkoi kontaktin me Shalën dhe fiton personalen. Eksperienca e bën të vetën në këto momente. Tjenë 3 gjuajtje të lira për Dardan Berishën. Qëllon në tentimin e parë. Pika 14 e tij.
I saktë në të dytën. Do ta ketë edhe një tjetër tentim. Ishte në vijën për 3. 15 pikë të Dardan Berishës, i dyti Masarti Ajdarit, pika e 16. Kreziu. Deri në fundet mund, Kreziu nuk qëllon. Ikpe, Dardan Berisha për 3 pike dhe njeri sakt. Barazohet me Treshe me Arti Ajdarin. Treshja e 5 edhe për Dardan Berishën dhe pika e 19, tashmë më i miri në fush. Tazit e 3 me 78 sekundat e fundit. Qereku të tretë ndeshjes Towns realizon 53 me 80, shka të themi flet vetë rezultati. Dominim absolut i skuadrës së PES, qysh nga qereku i dytë nuk arriti Proton Cable Prizreni as në qerekun e tretë të bëndi qka më tepër. Kreziu, sekundat e fundit, Jordan Johnson e gjende bërtimin, blokon shëndrit labit Towns, nuk shkon pasimi. Gjuan Lenzel Smith në sekundat e fundit, por nuk do të pranoheshin pikët edhe po të realizonte pasi që kishte përfunduar koha 53 me 80. E vërsi prej 27 pikëve PES që po dominon absolut. Kashi Proton Cable Prizrenit edhe në këtë qerek të tretë thash qysh nga qereku i dytë mori PEA lojën në dorë larg më e mirë sonte, ndërsa do të rikthehemi ne pas pak me qerekun e fundit të kësaj përballje. Starton edhe qereku i 4, që një pari për anëve me Towns që të nëton. Me të të shkurtër, Ikpe në kosh. Nuk arrin të e përmirëson, por është ndalur me personalit tjetë në vijën në gjuajtje së lirë. Teksa shohim tashmë në fush edhe Andi Ahmetin, disa minuta edhe për të nga trajneri Krashovec. Ikpe qëllon në tentimin e par, pika e 9, 5-3 nga vija e gjuajtjes së lirë, ndërsa ka kontribuar dhe me 5 kërcime e 4 asistime, qëllon edhe në të dytën. Lojtari i tretë me pikë dyshifrore tek PEA me 10 sosh, pas Dardan Berishës që i ka 19, si dhe Arti Ajdarit me 17.
Vjen përgjigja nga Jordan Johnson në anën tjetër. Towns pasimi nga buari ti, teksa aset mod krezi nuk arrin të mban brenda vijave. Towns tek Ikpe që tenton për 3 airball i ti, ndërsa i fundit ka luajtur Erion Nigja. Lojë edhe Bland Matoshi, cili gjithashtu do të luan kundër ish skuadrës. Ullet Tristan Ikpe. Towns tek Lapi. Towns do të thënë për 3 pikë në sekundën e fundit të aksionit realizon. Pika 9 të ti. Nigja. Deri në fund nuk qëllan. Towns e merr top. Ndalet me personale nga Jordan Johnson. 55-85. Kjo është dhe përsia më e thellë sonte e PES, sa dhe që koha po kalon vetëm se po shkëputën në rezultat pejanët. Towns debërton vetë deri në fund, qëllon pika 11 edhe për të. Trajneri Krashove sonte ka luajtur me të 12 lojtare që i pati në dispozicion, pra më në fund një peje kompletuar pas shumë problemeve që i kam përcjellur pejanët. Sonte që gjithë e patën mundësin të japin kontribut, vetëm Matoshi Ahmeti që janë futur tani në loj, nuk kanë arritur të realizojnë, nuk arritur të qëllon Towns. Pa personale nga Andi Ahmeti. Do të zëvendësohet Jordan Junior, lojë do të thehet Tyrell Back pas zhuajtjeve të lira. Nuk qëllon Jordan. Kundërsojnë më është Bland Matoshi, bukur e kthena top të këtu Da Silva i cili realizon. Do të kemi zëvendësim. Uka i përgatitet të futet në loj në vend të Da Silvas, cili e qëlloj pikën e tij të 6. Lancel Smith, mbrojtje mirë e Ahmeti, gjithsesi ka personale. Dim që gjë prekje nga prapa, është personale. Smith tenton arrin të realizon për 3 pikë. Lancel Smith që barazohet me pikë me Tyrell Backun, pika 17 edhe ti. Towns e humb topin. Johnson e gjende ndërtimin deri në fund. Jordan Johnson arrin të qëllon. Towns
Ukaj tek Matoshi, edhe një herë, rën Ukaj, afër ti, Edmond Kreziu, Ukaj, ka shtenton, nuk arriti të realizon, ton edhe Andi Ahmeti gjithsesi, topin e marrin Prizrenasit. Terrell Beck, deri në fund, shkon arrin të realizon. Towns, në gjysmë distancë, nuk është i sakt një iniciativë skuadrës së Proton Cable Prizrenit në këto momente. Tentim për 3 pikë nga Nixha, ka e treshe Ukaj tek Ahmeti. Ahmeti edhe mëtej, Lapi, dhe deri në fund shëndrit Lapi, nuk arrin të realizon. Kundërson Nixha, qëllan, time-out i kërkuar nga trajneri i PES Krashovec, i cili i dha mundësi në këto momente lojtarëve të bankës rezervë dhe një iniciativë të lehtë mori skuadra e Proton Cable Prizrenit, ndërsa do pak e afron edhe rezultatin pra e përsia e skuadrës së PES, shkoj edhe deri në plus 34, dominim absolut i pejanëve. Sa do të rikthehemi ne pas këtij time-outi. Gjasht minuta deri në përfundim të këtij dueli. Amin Hot me dëvërtim deri në fund, gjitha i bëri mirë, mungoj finalizimit, teksa kundërsulmi Prizrenasve me Jordan Johnson që blokohet nga Blan Matoshi, ndërsa Johnson ka luajtur i fundit. E shohim edhe njerë momentin e blokadës së Blan Matoshit. Kërkoj njerë challenge trajneri Rifati, gjithsesi Jordan Johnson i tha jo. Topi takon skuadrës së PES, e pam edhe një qartë që nga trupi o shpinda e Jordan Johnsonit përfundoi topi jashtë. Amin Haq tek Rën Ukaj, Ahmeti, Blan Matoshi për 3 pikë, nuk qëllon. Faul e Amin Hotit, nuk e lejon kundër sulmin. Atëherë u shikua edhe një rajsi për një jo sportive, por patëm edhe dyshën e referve, të cilët thanë që Amin Hot ishte direkt në top. Ndërsa
Në anën tjetër, deri në fund shkojnë Jordan Johnson realizon fiton personale dhe duket që pëson një lëndim në nyje. Ka shkelur në këmbën e Amin Hotit. Gjatë rënjes, Jordan Johnson e realizon edhe gjuajtjen e lirë për 67 me 89. Andi Ahmeti do gjuan për 3, nuk është i sakt. Tarbullbek me Iljarti në kërcim. Edo Kreziu për 3 qëllon. Pika 12 Edmond Kreziut. Fitari 4 në pikë shëfërore të Proton Cable Prizrenit, të kësa afrohen në rezultat Prizrenasit duke i afruar fundit. Amin Hot e gjende vërtimin koha personale, do të kemi zëvendësim të dy fisht, Griciunas dhe Morzëll në lojë do t'janë të Pejanët. Andi Ahmeti zëvendësohet në lojë. Pra e thash dysha Morzëll dhe Griciunas, ndërsa dhe Shëndrit Lapi është zëvendësuar. Matoshi tek Griciunas. Ka fall në sulm nga Ron Ukajnën, ka ndaj Jordan Johnson. Johnson. Tek Nigja. Tjetër personale. Personalja e Bland Matoshit. 2 të lira për Erjan Nigjan. Nuk qëllon në tentimin e parë Nigja. Në të dytën është i sakt. 71 me 89. 4 minuta e gjysmë deri në përfundim të duelit. Ndalet loja, duke që probleme me samafar. Hot. Amin Hot për 3 pik. Nuk qëllon Edmond Kreziu në kosh. Lenzel Smith tek Tarbullbek. Zgjedh të shkon vetë deri në fund, nuk arriti të realizon. Bland Matoshi marrë top Morzëll. Morzëll deri në fund nuk qëllon. E pat mënyrën Edo Kreziu të nëtaj ta rikëthan topin në duar të Lenzel Smith, duke që ka goditur në hund dhe topi përfundoi jashtë, do të vazhdojnë t'i takojnë skuadrës së Pejës. Morzëll tek Matoshi. Edhe njerë Terl Morzëll. Amin Hot për 3 pik. Nuk ka tresha kësaj radhe nga Amin Hot me topin Edmond Kreziu. Lenzel Smith.
Jordan Johnson, gjuan për 3, është i sakt Jordan Johnson, pika e 16 e ti pas 8 asistimeve, 74 me 89, 21-9 në këtë qerek skuadra e Proton Cable Prizrenit, ka faul në sulm nga Morzol. Gjërat po ecin më mirë për skuadrën e Proton Cable Prizrenit, kur që nga momenti kur trajneri Krashovec i dha mundësi gjithë lojtarëve që i pati në dispozicion. Shkrihet ajo përsia e thellë e Pejës prej 34 pikëve. Jordan Johnson nuk e lejon Matoshi që ai pasim të shkon. Në korner do të zëvendësohet pikërisht Matoshi, ndërsa do të kemi time out. 2 minuta 57 sekonda deri në përfundim të kësaj përballje. Një seri e Proton Cable Prizrenit në këtë qerek të 4, 21-9, duke shfrytzuar pra faktin që trajneri Krashovec i dha mundësi të gjithë lojtarëve që i pati në dispozicion. Shohim një rikthem të lehtë të Proton Cable Prizrenit, gjithsesi përsia më e thellë ishte deri në +34 dhe e përsi vështire arritshme për Prizrenasit, por 3 minuta do t'jenë deri në fund, sa ne rikthehemi pas këtij time-outi. Nixha do të tenton me njerë për një treshe me tu rikthyer në fushër, jo Nixha qëllon, pika e 6 e ti. Për 77 me 89, vazhdon seria e Proton Cable Prizrenit, 24-9, pa personale në kësh. Shkrihet vetëm në 12 përsia, plus 34 ishte. Amin Hot tenton për 3 pikë, realizon. Amin Hot, i cili ka tentuar sonte 7 herë, 2 treshët të tij, pika e 8. Terrell Beck në anën tjetër për të përgjigjur, mbetet i shkurtër. Nuk e lejon atë pasim Smith Jr. Ikpe për Amin Hot, Ron Ukaj. Edmond Kreziu me presion, gjithsesi shkaktojnë personale Prizrenasit. Vjen një gjuajtje se lirë, do t'jetë Gricionas që i ka 8 pikë, 2-2 është nga vija i gjuajtje se lirë, nështë i ka marrë dhe 8 kërcime, qëllon në tentimin e parë, pika e 9 e ti. Një saktë edhe në të dytën, një tari i dytë me 10 pikë në ndeshje. Pas Tristan Ikpes. Ikpes me pikë shufrore të Ikpeja. Nixha. Ati Gricionas ngatrohet me tabë, këthen tek Lenzel Smith.
Smith. Smith nuk e lejon atë pasim Amin Hot. Vështirë të deporton ai pasim deri tek Edmond Kryziu. 4.8 sekonda. Smith me topin. Shkon disive deri në fund, nuk arriti të realizon Amin Hot me një herë në kundërsulm për Morsel, i cili nuk arriti të e kontrollon topin u zgjat. E ka pa top dhe nuk arriti të mpa brenda vijave, mbetet 77 në 14, 1 minutë e gjysmë deri në përfundim. Nigja deri në fund, Rion Nigja paraqitje mjaft e mirë sonte e tij. Shojmë në pikën e tij të 8. Amin Hot. Tek Morsel. Pa personale. Edhe njerë në vjen e quajtje së lirë, Gricionas, cili është 100% i sakt, 4-4. Nuk qëllon kësaj radhe në tentimin e parë, hera e parë që huq nga vija e quajtje së lirë. Nuk qëllon as në të dytën. Jordan Johnson, po i përfundon jashtë. Tashmë minuta e fundit e ndeshjes, Pea do të arrijë fitore në një ndeshje të cilën e kontrolloi në çerek të dytë dhe të tretë. Absolutisht krijoi përsipër 34 pikëve, ndërsa trajneri Krashovec ju dha lojtarëve, gjithë lojtarëve mundësi, ndërsa e shohim një ngulitje nga Gricionas dhe pikën e tij të 12. Duke që kanë shkelur vijën lojtarët e Proton Cable Prizrenit, teksa e shohim Arbnori Fatin. E shohim diskutimin e dyshës së referve. Gjithsesi, jo topi do t'i takon Proton Cable Prizrenit. Nuk arrita të kuptoj se çka ndodhi, gjithsesi topi në pronësinë e Prizrenit. Në njerë Lenzo Smith do të tenton për një treshe, nuk arrin të realizon, Rion Nigja është aty për të marrë topi. Jordan Johnson. Nigja, quan për 3, nuk qëllon. Ikpe. Me larti në kërcim Morsel. Deri në fund, shkon arrin të realizon. Sekundat e fundit të përballjes, të nderuar shikues, vetëm do ta kuptojmë rezultatin final. Jordan Johnson tek Terrell Back, nuk qëllon nga afërsia. Rënukaj me topin dhe me gjaz do të përfundon ndeshja me këtë rezultat. Dominim absolut i Peës, nuk pati ndonjë historikë ndeshje, vetëm çereku i parë ishte i barabartë dhe që nga çereku i dytë gjithçka poli në të mirë të skuadrës. Peës më i dalluari ishte Dardan Berisha me 19 pikë në 16 minuta loj, 17 tjera ishte Arti Ajdari dhe që të dy që luan nga 5 treshe, 12 pikë në kërcime nga Gricionas, 10 pikë nga Ikpe, e 11 tjera ishtoj Towns tek Pea, në anën tjetër tek Proton Cable Prizreni me 19 pikë luajti Terrell Back, që ishte më i dalluari, 17 pikë në kërcime i pati Lenzo Smith Jr. Për pak qaste, do t'jemi edhe me intervistat.